Në njësinë e kardiologjisë invazive të qendrës klinike universitare të Kosovës, pas një visagnimi, ka rifiluar vendosja stent venozemër tek pacientët. Vetëm në 3 javët e fundit janë bërë rreth 80 koronarografi, ndërsa janë vendosur në stente. Ushtruesi i detyrës së shefit të repartit të kardiologjisë invazive, Basri Sediu, ka thënë se falëndimës për krajës dhe organizimit të mirë të punës që ka bërë ushtruesi i detyrës i drejtorit ekzekutiv të ÇKK-s Luzim Emini, është arritur që në 3 javët të fundit të kryen 9 stentime, por derisa vitin e kaluar ishin realizuar vetëm 3 sosh, kurse nga ajo kohë nuk ishin realizuar fare. Deri tani nuk është bërë stentime, do të thotë ato 3 që baten fillu, ndërsa në 3 javët e fundit e kemi arritur numrin e koronarografive dhe të stentimeve, që në fakt përpara me marrë mesatarën në 4 vitet e kaluara ka qenë dikon 200 koronarografi për vit, ndërsa stentime fare nuk ka pas. Ndërsa në 3 javët e fundit, me ndryshimet, me reorganizim që është bërë në këtë repart, mua më ka emnu drejtori si ushtrues detyrë i shefit të kardiologjisë invazive, ku me veti kemi marrur mjekte profilizum për këtë lami, dhe tani numri i procedurave diagnostike, do thëtë koronarografive në ditë është 5, nëse logarisëm në 3 javët e fundit më rindi kon 80, dhe përfshin edhe 9 stentime. Do thot për 3 javë, në këtë trend, brenda vitit, mesatarja e koronarografi do tjetë dikon 1300 koronarografi në vetë, ndërsa dikon 300 stentime. Ushtruesi i detyrës së drejtorit ekzekutiv të ÇKK-s Luzim Emini, lidhur me stagnimin e punës në këtë njësi, tha se ajo që ka munguar në kardiologji invazive, ka qenë mungesë e organizimit të mirë të punës. Në fillim, ne nuk kemi dashur të promovojmë stenti i parë pas një viti, stenti i dytë, por kemi dashur që të bëhet një numër i pacientëve, të kryhet një numër i tyre i konsiderueshëm, dhe vetëm javën e kaluar, në fund të javës kaluar dhe do të thotë në fund të javës që shkoi dhe të javës së para kaluar, janë punuar 9 pacientë, do të thotë janë bën 9 stentime, krahasuar me vitet e mëhershme që është foljar zakonisht shumë edhe në media dhe me të drejtë është për foljur që janë bërë vetëm 3. Sipas ti, drejt tani në mungesë të këtij shërbimi, pacientët kanë mbledhur në poliklinikat private, kurse funksionalizimi i këtij shërbimi do të jetë lajm i mirë për pacientët. Ekipi i mjekëve që punojnë në kardiologji invazive përbëhet nga 7 mjek dhe 8 teknik të profilizuar dhe trajnuar jashtë vendit. Drejt më tani, në mos kryerjen e tentimit në ÇKK, pacientët janë detyruar që këto ndërhyrje t'i kryejnë në shërbimin privat, kurse kjo ka qenë shumë e shtrejtë për gjepin e tyre.